Palja e malit Sharsi Park Nacional vazhdon të mbetet pezull. Vetëm paralajmrime, premtime dhe analiza se i njëjti duhet të shpalet, por asgjë zyrtarisht nuk është ndërmarrë. Fjalën e fundit e ka Kuvendi i Maqedonisë, i cili duhet të shpall malin Shar Park Nacional. Mirë po duke pasur parasysh situatën në të cilën ndodhet vendi dhe mos funksionimin e Kuvendit pas shpalljes së zgjedhjeve më 5 qershor. Tani më vendosja e kësaj pike në renditë gjithnjë është në pikpyetje se këtë vit mund të ketë ndonjë lëvizje pozitive. Në ndërkohë ende nuk është bërë studimi përfundimtar për kufit e parkut nacional në Malin Shar. Para disa viteve është përfolur se zgjidhje më e mirë do të ishte që të bëhet një park regional bashkë me pjesën tjetër të Kosovës, dhe kjo do të ishte një hap pozitiv për thithjen e shumë projekteve, sepse Bashkimi Evropian financon projekte me karakter ndërkufitar. Por një ide e tillë është kundërshtuar nga pala Maqedonase që është në qeveri, sepse një park nacional me karakter regional me Kosovën do të ishte i dëmshëm për territorin e Maqedonisë, kurse parku nacional në pjesën e Kosovës është shpallur që në vitin 1986. Në ndërkohë nga Ministria e Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor nuk kanë përgjigje direkte se kriza politike do të zvarrit akoma më shumë shpalljen e malit Shar si park kombëtar. Madje nga kjo ministri vetëm tregojnë procedurat që janë duke u ndjekur. Ta ditë, Qeveria e Republikës së Maqedonisë do duhet të miraton vendimin për miratimin e projektit i cili finansohet nga GEF dhe projekti i cili quhet Star 5. Presim që në ditët në vijim të miratohet ky vendim dhe të vazhdojmë me projektin për shpalljen e malit Shar Park Nacional. Në bashkëpunim me Universitetin e Evropës Juglendore, besojmë se do të intensifikojmë bashkëpunimin dhe pas piratimit të këti projekti do vazhdojmë me bashkëpunimin. Ndërka që teritori i cili duhet të shpalet zonë mbrojtur, do të përfshi edhe komunën e Teartës, Bogovinës, Vrapqishtit si dhe një pjesë të Jegunovcit. Për deri sa kjo iniciativ vazhdon të zvaritet në labirinthet e institucioneve, nga ana tjetër Mali Shar vazhdon të shkatrohet në mënyrë të pamëshirshme, dhe gjithnjë janë në rrezik nga zhdukja flora dhe fauna që ndodhet në këtë mal.